E a delegação é instituída no Sopracevas, ca bërë disa vizita në majtë 2019, që është shortë 2022, të torta 2022 dhe në marsë 2023, në Capitol Hill, në me senator, me kongresmen. Të gjitha këto vizitat përkrahura dhe të vështetur nga Qeveria Republikë Kosovës, gjithësisht kryeministrit Zotri Kurti, dhe në përkrahje të Ligës Shqiptaro-Amerikane të udhëhequr nga Joe dhe Shirley Theogarty. Vizitat e tona po japin frytet e veta, janë historike. Përpos briefingu të realizuar në Senat, takime me senator dhe kongresmen, dhe ajo që ishte jashtëzakonisht e rëndësishme, ishte edhe letra dërguar sekretarit Blinken nga kongresistët Jim Hynes dhe Richie Torres, përmes të cilës u kërku që të drejtat e shqiptarëve në jug të Serbisë, konkretisht në Lublin të Preshevës, të trajtohen në mënyrë simetrike me të drejtat e minoritetit sërb në Kosovë. E sidomos kjo takimi, realizimi hiringut të djeshëm, është jashtëzakonisht për të vlerësuar. Ne përshëndesim jashtëzakonisht shumë senatori Bob Menendez, realisht është historike, sepse për herë të parë çështja e shqiptarëve të lirinës së Preshevës u sensibilizu dhe po diskutohet në Senatin Amerikan. Ne patëm fatin të takojmë me datën 2 mars bashkë me delegacionin zotrin Menendez në Senat dhe hiringu i djeshëm në Senat, gjithsesi senatori Menendez u kërkoi që ai që administrata amerikane të angazhohet për çështjen e shqiptarëve të lirinës dhe specifikisht për pasivizimin adresave. Senatori Menendez po ashtu në hearing kanalizu se pakisa shqiptarë në Serbi në shtrohet diskriminimit të vazhdueshëm nga Serbia. Dhe këto tema ne i kemi diskutuar edhe në briefingu në takimit të fundit dhe në çdo takim me senator dhe kongresmen. Jemi si shqiptarë të lirinës Preshevës jashtëzakonisht falënderues ndaj senatorit Bob Menendez, po ashtu edhe Ligës Shqiptaro-Amerikane dhe gjithsesi kryeministrit të Republikës Kosovë Kurti për përkrahjen e vazhdueshme. Tashmë sensibilizimi dhe çështja e luginës së Preshevës përpos raporteve të shkruara në kuadër të Departamentit të Shtetit apo të poshtë që është ngritur në Këshillin e Sigurimit të OGB-s nga ambasadori Ferit Hoxha në raportet e Komitetit Helsingut dhe Parlamentit Evropian. Seanca djeshme dhe gjemore ka qenë jashtëzakonisht Okay. shumë rëndësishme.